Ashtu si shpothoja dhe pak më dit më par, në fakt ka qenë astrologu i njohur Jofjell Koço, i cili është hedhur nga kati i 7 i një palati në qytetin e Korçës. Ka qenë një ngjarje që sigurisht na ka tronditur gjithë ata të cilët e ka njohur, por edhe opinioni publik, për cilën nuk e prisin që të një personar si Jofjelli, gjithmonë shumë solar në ekran, të kryente këtë akt të vetë vrasjes. Sigurisht që ka qenë një ngjarje që ka tronditur Korçën, aty ku ka ndodhur, por jo vetëm. Raportohet se ishte baba i dy fëmijëve, por ai jetonte vetëm. Në fakt ka patur lajme dhe kanë qarkulluar lajme ndoshta edhe për ta sqaruar se Jofjell Koço ka qenë i divorcuar. Megjithatë ne do ta konfirmojmë edhe në lidhje me xhensinin nëse është një lajm i vërtet apo jo, sepse kanë dalë gazetarë cilët e kanë hedhur poshtë këtë lajm, pra ka qenë i martuar pavarësisht se mund të jetonte vetëm, se pallati ku ai ishte hedhur nuk ishte pallati që jetonte vetë Jofjelli, por ndalemi pak tek një material, disa momente për treguar për gjithata të cilët nuk e mbajnë mend Jofjellin, po edhe ne për treguar pak në lidhjen apo ftesat që her pasere i kemi bërë Jofjell Koçës dhe rikthehemi për të bërë një bisedë me Xhensil Shkëmbin në lidhje live nga Korça edhe me mikun e tij. Ky shpërthimi i klorofilit, çfarë do të thotë Jofjell? Mirëmëngjes, mirë se vjen në bisedë. Mirëmëngjes Jofjell. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Natyra ka një cikël. Të cilën ne shikojmë çik edhe në aspektin astrologjik. Po. Edhe ka një cikël që ne i quajmë stin. Ka stin të cilët krijojnë sjellin dimrin përpara, siç është periudha e nëntorit, ku gjethet fillojnë marrin nuanca dhe bie. Kjo sepse në atë periudhë, pikërisht periudhën e nëntorit, klorofili fillon humbet tek bimët. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Është kënaqësi të flas me ju, të komunikoj. Kënaqësi edhe për ne. Edhe kam përgatitur një material. Po, çfarë? Na thuaj pak pse dolëm në këtë përfundim që pranvera vjen që në shkurt. Po plakat ku i çove? Në prill. Shiko çfarë është interesante gjatë shenjës ujorit. Unë e kam quajtur shkëndija e parë pranverore, pavarësisht se shenja ujorit është akoma është ftohtë, sidomos në zonat malore kemi borë, kemi, por megjithatë ka një zjarr të brendshëm pranveror kjo shenjë. Zyrtarisht, neve kemi hyrë në një dominim të shenjave të ajrit, siç është shenja e binjakëve, dhe të gjitha karakteristikat që kemi paralajmëruar kur ka hyrë viti 2024, tashmë zyrtarisht hynë në fuqi. Cilat janë fushat që preken më shumë nga ky tranzit planetar në shenjën e binjakëve, dhe konkretisht ne kemi një stelum, një grupim për tre yjesh, si që është Jupiteri, Mërkuri dhe Venera, ndodhen pikërisht në këtë shenjë, cilat do t'jenë këto karakteristika, ose çfarë prek shenja e binjakëve. Shenja e binjakëve prek shumë fusha, mund të them që është një ndër fushat, më falni, është një ndër shenjat që prek më shumë fusha nga çdo shenjë tjetër. Në fakt ka qenë një lajm i trish, një lajm i rënd për të gjithë ne. Prisnim që këto ditë, pavarësisht se ka patur shumë ngjarje të aktualitetit, të cilat nuk i dhanë dot kohë astrologjisë për ta diskutuar në programin tonë në People, por ne kishim planifikuar që të bënim një lidhje me Jofjell Koçën, madje ishim lidhur me të, e kishim planifikuar që do të ishte në fillimet e këtyre ditëve për të na treguar diçka më shumë me tetorin dhe me ngjarje të cilat kanë shënuar sigurisht lëvizje gjatë kësaj periudhe mbas pra fillimit të shtatorit dhe fillimit të tetorit. Në raport me numerologjin, një sektor që Jofjelli gjithmonë ka zotruar dhe ka patur pasion që të flasë. Na ka habitur sepse ashtu si që patë edhe ju, Jofjelli ishte gjithmonë shumë i qeshur, shumë një personazh shumë solar, por me sa duket, ndoshta ajo çfarë ne nuk kemi kuptuar, është pikërisht ajo guacka të cilën ai e ka rrethuar, ku duket se na ka treguar totalisht një personazh tjetër krasuar me aktin final që ai ka marrë, pra vetvrasjen e tij. Gjithsesi, do kemi mundësi lidhemi me Xhensil Shkëmbin në lidhje live nga Korça. Xhensil, mirë se vjen në programin People. Me kë gjendesh aty? Fillimisht do doja të thoja një fjali për para se të vazhdonim raportimin. Ndodhem në lokalin dhe në tavolinën që Jofjell Koço për afro 10-12 vite hulej dhe pinte kafe çdo mëngjes dhe do darkë. Fjalia që për para se të vazhdoj t'ju prezantoj personin që jam gjitur, që do doja të thoja në fillim është që sa lekt një gazetar ndërton e sa lekt një gazetar shkatron. E thash këtë sepse në fakt për para se të hym direkt në temë, ti e njihje shumë mirë, ja zakonisht mirë. Më mirë se çdo njeri tjetër. Këtu?
Prej sa vitesh? Këtu dhe opili ka rreth 13 vjet, 14 vjet. Që njemi, bëhemi. Është miki ngushtë i Ofjelit, Gjensil, si quhet zotria? Njeri... Është... Zotria është Fredi, është pronari lokalit dhe miki ngushtë i Ofjelit. Oke, po. Njeri mi regut, familje me regut, sa ta ty, ata kudo që vini në mëngjes, shpinte grua në punë, djalin në shkollë, vinte nga puna. Pra nuk është i vërtet lajmi që ishte i divorcuar? Po që shkjo laf, është i divorcuar, ne kemi këtu për dit, dyë në dit vinin pini kafenut. Me bashkëshorte? Me bashkëshorte, menin e djali. Uleshin jashtë, pinin kafen, iknin, dilin nga parku, jetën familjare. Qëfar diskuton të këtu kur ishte këtu? Këtu? Gjë normale. Kur ishte era e fundit, Fredi, që ka ardhur të pikafe dhe tullet në atë tavolin? Kur ishte? Për punën, për një njeri që të bëj 25 vjetë shkollë e të punoj me makinët të ndaj këtë qape këte, atë kemi parë. Kur ishte era e fundit që ullë në këtë tavolin që e mi urrëna? Të djelë. Ndërko që një detaj rëndësishëm është që tjetë akove dhe të hënën për para se të ndërmerë të aktin final. Në orën 6.20, do me thënë të djelë që me grua në orën 6.20 më darkë. Pinë në kapen, po këtu, edhe me djalin, dollën, në mëngjes, më 6.20 e takojën. Tori, se këshu i theshën, tori, shpeto këtarën. Do i kështë Tiranë, se vini Tiranë, në Elbasanë, që shpinin malën. Jo, këtu jam, tha fri, a i pika peni, tha, shune ikë, jo, tha, se vënojmë. Më 7.30 vjen e shoqen. Tori, këtu është, se pinin ka peni. Tori, brenda është, jo... Ju filit i thoshim Tori, se i... Jo, i thashun. Tori në cakoha në mqese, do i këtë në punët. Erdi pa, iku, shpuri djali në shkollë. Nga ora 8.10, 8.10, këtë vërre në thashun, iku, ore... Mja u mërës me lafe, thashun, se... Detyrimisht ashtë një njeri që e shiko në moment. Në me thënë, edhe sot nuk ka besuar. A pra, në fillim nuk e ka besuar, Fredi? Thaj, kujton të që ishin lajmet të cilat ishin të rema? Asë njëri, në fakt, për para se dilte lajmi, sepse lajmin e pare ka transmituar Euronews-it i kur e thorës 8.30, por e rdi një fëmi i vogël këtu me sa kam kuptuar. Një punëtor, një gogja djalore, në tha mua këshu, tori, tha, digja. O bashkëshorte nga e mori vesh lajmin që bashkëshorti ishte hedhur nga kati 5 dhe jo nga kati 7? Po meret lajmin pasaj që ishte, ajo kështë qenë nga jema. Kështë qenë nga jema? Nga jema, do vinte në punë. Në fakt, në disa prej lajmeve dhe gazetarve, prandaj e thashe atë fjalin e parë, thuet që një nga arsyet apo pistat e hetimit mund tjetë edhe kumari, apo edhe droga. Gjodashi, një njeri që pi një kafe edhe një uje, që nuk e ditë që është kumari, nuk e ditë që është kumari, që nuk e ditë që është bira, nuk u lotë kumar. Apo drogë, fares, beshte, njeri mirë, e ku nuk u. A ishte konfliktuos, me ndonë që mund të kështë e patur probleme me dikë? Po fare, bre të ashtë, po leqeshje, po leqeshje. Borgje, nëse nuk ka luetur me kumar, Borgje ka patur? Një lavë që është e ikë, të shanje këto që delën nga goja, jo kështë. Nëse ja ka shpreur Fredit? Fare, njeri punëtor, shikon të punë e tida, me atë punë që bëndë, me atë i edukovja të përmi. Probleme ekonomike? Njeri më qapë nuk i ra, ngritja të shpi, brevja të shpi. Flasim për probleme ekonomike? Po të ashtë, problemet ekonomike, shdo njeri di... I di vejtë e këtë. Unë, Flori, kam të vështirë, se unë e një i he edhe personalisht dhe kam të vështirë të bëj gazetari në këto momente, por... Si e një e ti, Gjensil? Dhe halë, shpje. Ku e takoj e ti, Jofjelin, Gjensil? Po, për para se ta them fakt... Po. Me që e ke një orë dhe personalisht. Ti e di shumë mirë që më te për se sa korespondent i përkas tematikave sociale, dhe Jofjeli në fshehtësi ndihmonte. Jofjeli në çdo moment nuk kishte rrjete sociale, nuk i mbante, se unë aty i postoj shpesher familjet në nevoj, por e shihte shpesh Euronews-in, sepse dilte për ty Flori, për kolegen Greta Topjana, për Esmeralda Mulajnë, dhe e mbante gjithmon televizorin dhe ke Euronews-e, dhe kur shihte rastet, gjithmon telefononte dhe, shiko, nuk ishte një ekonomi wow, nuk ishte një ekonomi shumë të knajqme, ishte një ekonomi të thjesht
pikërisht por gjithmonë atë që kishte ishte gati për ta dhuruar. Këtë do thoja. Ai ndihmon të shumë të jemën e të vëllain se ka. Këtë do thoja pikërisht për të jemën edhe të vëllain. Ja zakonisht fare. Të jemën e kishte invalide, pra me probleme. Po 92 vjet, edhe mos jesh i valide, çfarë do jesh 92 vjet. Po kishte. Gjensil, të lutem, ma konfirmo pak. Ishte pallati është hedhur nga shtëpia e tij? Ne na vjen. Jo, nuk është hedhur nga shtëpia e tij, është hedhur në pallatin e quajtur pallati kinezëve, është dikur në Via Ajrore, dikur 3 kilometra larg vendit ku ndodhemi. Çfarë lidhte sipas Fredit? Çfarë lidhte me sipas Fredit me atë zonë? E lidhte gjë me pallatin e kinezëve aty apo kishte punë? Ja, zbesoj. Përse aty? Në fakt, një nga fjalët që dëgjova të komshinjve ishte që s'donte të jepte dhimbje familjes ndaj u aty. Po, edhe ajo është. Edhe ajo mund të ajo që njëri me sejtër. Kishte rënë pjesë shënjë depresioni këto 3 ditë fundit? Dikush po më thoshte që kishte, për shembull, bashkëshortja në deklaratën e dhënë për para policisë, kishte thënë që kishte 3 ditë që rinte i mbyllur. E vure reti? Po nuk ka Fredi se si ta ndjen, për sa kohë që ka pirë kafe, një ditë më parë ka pirë edhe në mëngjes kafe. E pyeta për vajzën, shqyqyr që vetë në universitete, unë e di, thonë. Në fakt, vënd strehimi në thonjë za i... E pyes Fredin, sepse vënd strehimi i Jofjelit ishte këtu, momenti ku bënte muhabeti ishte këtu, momenti kur merrte telefonata nga gazetarët ishte këtu, ma dihet, edhe disa lidhje live i ka bërë këtu, pra, më tepër se sa në shtëpinë vetë aty ku përballej... Qartë për qartë, për ndaj them që nga shtëpia duket se ka dalë, po atër me ndonë Fredin, dyshon Fredin që mund tjetë vrasje? Nëse jo vetë vrasja? Dyshon që mund të jetë... Pyetje vështirë kjo, ma tha Flori, nuk e shpika nga mendja, po mendon që mund të jetë vrasja? Ja. Jo vrasja. Do me thënë, unë them gjani tjeti, do me thënë me tërë këto alë që ka pa. Nga këto alë që ka pa, s'ka mund të ti përbaloj. Alët familjare? Edhe kjo, ta shetë, më thëmë që të shpijesh, një vajzë në universitet me dy roga qesha arake. Sëpse bashkëshortja është pa i përmëndur emre nështë edukatore në një... Po? Patim një shkëputje edhe gjatë lidhjes me Gjensilin, deri sa të konfirmohet, pra kishim disa detaje. Jemi në një intervist në fakt me mikun e Jofjel Koqës, pronarin e lokalit në cilin a i ka pirë kafe një dit më përpar, por edhe atë dit herët në mëngjes, në orën 6:30 të mëngjesit, një zonë apo një vënd në cilin her pasere Jofjeli ka bërë lidhje edhe me programet televizive. Një mik i ti, Fredi, a i na ka treguar se ku ishte tavolina që Jofjeli ulej shpesh për të pirë kafen, vëndi ku a i qëndron të bisedat që a i kishte, po, je përsëri Gjensil me ne. Më thuaj pak, pra, gruan e kishte bashkëshortën e kishte edukatore, po thua. Edukatore, dhe po thuaja që i kërkoj shumë ndjes në emër të gazetarve, unë kur nuk do e merja guximin të komentoja, por disa prej kolegve të nderuar dhe të mit u shprehën që bashkëshortën ishte ndarë, ishte devorcuar dhe kishte dhunë madje në familje. Kështu që profesorja unë e njohë personalisht që profesore ndërruar, edukatore ndërruar. A është, qartë ditë thuash, një grua po leqesh. Ore zenë, do me thënë që të angrejrë zenë, ore të do me thënë që tërë thresë, asa që një qitë qërthëm. Madje, një nga detajet prekse që ma treguat pak më parë, ishte që të djelen një ditë më përpara, vajza e ti? E njësë në Universitet Tiranë, me problemet që kishte, valaj, që shumë e vërsirë, që... Pa një ndimë, pa një gjemë, gjithë të... Shikoj të prekur, në base nga kamera nuk duket, sepse ti ke këthyrë gjusën profil, por je i prekur edhe loton. Në mori mali, shpejt. Ore nuk në besovet. Ore nuk në besovet, është një njeri që e ke për ditë, e të thonë nuk është. Patëm një shkëputje tjetër, emocionen fakt edhe nga ana e Fredit, po... Gjensil, të luta, ma pyet pak Fredin, e priste atë dit, pavërshqish se kishtë ndodhë në gjarje, e priste atë dit, jo fjelin? Pa dashur, jo, theshtë nuk e ke mire. E, ti e prisi atë dit pinit ka? Po, unë i thashajt e tërë, jo, kam një punë. E, pa dashur, mund të bi, kur erdi, kur pas qoqe me gjarje, thashajt, erdi dhe këj, erdi e tori, kur në thashajt qoqe, Fredi tha, erdi e tori, po jo, i thashajt, unë e takoha që në më gjithë. Unë damë kaqë, kur në thonë është.
Dera e shtëpis, flori ishte e mbyllur, sepse shkova pak më parë, ishte e mbyllur dhe askush nuk jeton tani. Po, ajo duhet rinë nga jam, çfarë do bëj vetë me djalin e këtu? Vajza në universitet? Vajza në universitet, po vajza rezi këtu mund tjetë, për teatrin, si janë ato. Do me thënë. Ju ishit pjesë e varimit? Unë nuk u lëvizë ato, se s'kisha këtë linjar të dhe më kam betur me rakë për duhet të vinja, se s'le. Kishte ai ndonjë peng, Fredi? Pa për kraje, për se, e gjunaqër. Kishte ndonjë peng? A i tregonte? Sa ty të tregonte gjitha? Jo, bre, pare. Do me thënë, ai peng kishte t'jemen e të vëllanë. Ja kam... Vetëm shëndetin e tyre? Shëndetin në tyre, ja të përmente e gjitha. Fliste ndonjë herë me ty për UFO-t, për alienët, për numerologjin, për profesionin e ti? Po mua betet që bënde për astrologjin, për UFO-t, i tregonte? E mbajmën që këtu thoshte për fundin e botës, gjithmonë fliste. Por e, gjojmi, sa i pregatitur që ajo unë, do me thënë se jepte ti shpjegon të atet, ashtë se ne ngritjen ati nuk e kemi, pa vi që valaj, një njeri që të bëjë 25 vjetë shkollën, e të ndaj këtë qapë në përkorë që këtë turpë. Mendojnë që nuk u vlerësua nga komuniteti? Fare. Disa komshinë po thoshin që ai duhet ishte pedagog në universitet në një orë që kishte. Por, as bëhet la fare. Qa punë bënde shpërndarjen e? Me pugon. Këto, musartë, për pizzeritë, për këtoj. Atë të punë ka. E ka vuajtur, e vuante, se mos fa ke tërgovar asë njërë, e vuante këtë fakt? Po të ashtë i të bëshe të ratë shkollë, gjani i ti e dintë, apo e kam gabim. E si pune asaj të edhësh, të bëshe një festim e mos marrësh një lejkë, gjani të ti, apo e kam gabim. Ja, kështu që edhe. Po njerëzit, kishte komunikim, disa prej tyre këtu rreth e për qarkë po thoshin që nuk para fliste me njerëzit. E po da që nuk u fliste, da që ne këtu qem, klubi plot qem. Me të gjithë kishte afrimitet? Po të tërë, vinte, mirë mëngjes, mirë inin, syzit. Qarë da që do t'u i dhe që tërë njerëzve në qapë, të kështu i thonë. Si i duan këta njerëzit? Po fëmijët sa vjet që i ka lënë Gjensil, pra vajza sa po ka shkuar në universitet, duhet jetë 18, po? 18 vjeç, 18 vjeç është vajza, 11 vjeç është djali. E qartë, pra e vështirë, e vështirë edhe për familjen në këtë periudhë dhe ne gjithashtu i shprejmë ngushëllimet, se është ngjarje e rëndë. Po, jo fjeli ishte më tepër se një astrolog, edhe më tepër se një qytetar i thjesht. Jo fjeli ishte dikush i cili ishte aty kur askush nuk ishte. Jo fjeli ishte njeriu që të jepte dorë kur ti kishe nevojë. Jo fjeli ishte. E qartë, e kuptoj. Patjetër, patjetër se enciklopedia dukej që ishte gjithmonë shumë dashamirës, shumë pozitiv, shumë asnjëherë edhe ftesave nuk i thoshte jo. Pra ishte një njeri shumë i dashur. E ka menduar ndoshta Fredi ti bëj një përkujtim të vogël në lokalin ku ai shkonte dhe pinte kafe. Ke menduar t'i bësh një përkujtim të vogël në lokal, këtu, pikërisht këtu, në base një pikturë, në base diçka? Thërse po. E i takon. Njeri pa llape, njeri i ndershëm, familjar i mirë, çfarë ti thuash? Më pëlqen kur e specifikon familjar i mirë, sepse aty ku është tani përjetoi shumë gozhd në base. Ore, një njeri që më ngjejs vini nga puna, merë se djalin, merë se kruan, dilin, nga parkurinia, nga të, pinin kafe, do me thënë nuk u ndajshë. Qartë? Qartë ta që është ndarë me gruan. Si u nda këj me gruan? Ne për ditë këtu nga u nda me gruan. Mirë, base mungesa informacionit, klikimet. Po, thuaj. Familia e ditani, çfarë që? Po. E qartë. Mirë, Gjensil, do kemi dhe një material tjetër, ti ke xhiruar pak në derën e shtëpisë Jofjel Koço, apo jo? Ke shkuar atje, ke trokitur, po nuk ka asnjëri për momentin. Nuk ka asnjëri, bashkëshortja dhe djali i tij ndodhen në jema e gruas, tek vjera e Jofjelit, sepse edhe gjendja tani më normalisht që mirë kuptohet e tyre,
Unë pata mundësi që të isha pjesë e ceremonisë së varrimit dhe ajo që ka të binte në sy ishte habia, çudia që njerëzit kishin sepse nuk kishin një arsye. Pra, sot askush nuk mund thot pse jo Fjell Koço u hodh nga kati 5 në afërsit pazarit vjetër të Korçës i një palati. Askush me siguri me 100% nuk e di se cila ishte arsyeja vërtet ndaj edhe tek sa shoqëroi. Dua ta pyes pak me Xhensin me që jemi këtu se na ka bërë përshtypje, por ama ndërkohë nga ana tjetër jo Fjeli gjithashtu ishte jo fort i kuptueshëm nga të gjithë. A ngacmonin njerëzit për shkak të astrologjisë, e ngacmonin për shkak të numerologjisë? Çfarë thot Fredi për këtë? Shikon, ndryshe nga, po japu një koment për para se t'ja Fredrin, ndryshe nga teorit konspirative të njerëzve të cilët shpesher dalin në televizor dhe përfitojnë nga këto, ai nuk para gabon të lekt ose nuk para hithë të shashka në ajer që më pas të merte para gjykime apo talje nga njerëzit. Flori pyeti, si ishte reagimi i njerëzve karshi asaj që ka fliste jo Fjeli, po thuaj se çdo ditë përsa i përket UFO-ve tjera që diteshin, mund të abulizonin, mund të apërqeshnin? Jo. Ajo edhe kur fliste nuk u fliste e zemëshem, ajde dirte në rrugë. Ajo kur këtu, lakë ma vetë, kishe qep të atëgjonje kur fliste. Kishe qep të atëgjonje kur fliste për zogja. Mirë pra, për këto nuk flet kushdo, tani. Jemi dakord. Ai kishte lexuar xhejt që thështe. Po për këto nuk flet kushdo. Po. Për këto duhet të jesh shumë i mençur. Po duhet të jesh shumë i përgatitur e këto tash. Atë që flet duhet të jesh me kem në Tokyo o burra tash. Bare kasht. Çfarë ti thua shoqë? Ndërkohë, ai ka thënë se fliste me të ngjashmit e tij në Izrael dhe në Amerikë, pra në lidhje me besimet e ti që kishte, pra. A i ka thënë ndonjëherë Fredit në lidhje me këto gjëra, me kë komunikonte, ndonjë mesazh që mund t'i vinte, pra, për të kuptuar në më shumë nga gjithë kjo kohë jo Fjelit? Zakonisht, shprehej se komunikonte me njerëz të ngjashëm të ti, të besimit të ti në Izrael, në Amerikë e të tjera. I tregonte zakonisht unë lokal? Jo. Këtu vinte me gruan, pinte kafen, kur uleshi mëngel, apo ose do një gjërë. Qa da po se do një gjërë? Qarë pasionesh kishtë aji? Për, që i theshim ne, do me thëmë. Qa pasionesh kishtë? Qa bënte? Me qa mere? Me se mere? Në kuptimin, me qa kështë qef të bënte? A flisnit për sporta, a flisnit për libra, a flisnit... Në shpi studion të. Për sporta, për... Në shpi studion të, kone lirë. Për zanatin e tja, ju studion të. Për çfarë? Kone lirë, ajo studion të. Astrologi, apo? Që i dhem pas asaj punë. Për astrologi, përse? Pas asaj punë, po. Ja lezonte ndë njëherë Fredit horoskopin? Ja kërkonte Fredit? Këto i kam timet. Të tregonte ndë njëherë horoskopin? Ja kërkonje? Po, jo, ma jo. Horoskopin, ne qdo të tregojmë ne horoskopin, apo të kemi patë. Këto të tërë, apo që djali pregatiturët. Nuk. Po për qarë atër e ma ngacmon të Fredin? Nuk kishin ata biseda, ule ndë njëherë Fredin të avolin me të, qërë flisa, apo i tregon të vetëm për shqetsimet e ti? Po se Fredi nuk i tregon të gjitha, se Fredi është pak nga camani lokalit, tu edhe zakonisht, kur ti thoshe do një fjallë të pisë, dhe ishte aji që thoshte mos. Po, nuk të shkon kjo, thështë e këto. Këto i kishte vdekjeve. Nuk deshte të gjonë të prasë. Nuk që mësuar me atë edukata, thështë. Kje tjetër, të shket goja dhe njerë, jo, thështë e Fredi e ke gabinë. Ishte shumë i edukuar. Shumë i edukuar. Shumë, ja zakonisht. Falinder. Përveç ujeve, sport, diçka? Jo, sporti nuk e kishte i qepe këto. Mirë, falenderojmë shumë Xhensil, falenderit, falenderoj edhe Fredin për kujtimet që ndau edhe për ngjarjen gjithashtu. Ishim me mikun e jo Fjell Koço, si cili vetëm disa ditë më parë në fakt u hodh nga kati 5, ashtu si që nga konfirmoj edhe shkëmbi në fakt në informacionet se nga kati 5 i një zone pranë pazarit të vjetër të Korçës,
është hedhur, ku dhe i ka dhënë fund jetës së tij, një ngjarje ku duket se drithjet ishin për një histori familjare, e cila duket se ishte ndërlikuar, pra një divorc, na konfirmohet nga miku i tij Fredi se në fakt nuk ka qenë as pak e vërtet, pra ishin një çift të cilët konsumonin kafen e mëngjesit bashkë dhe nuk kishin asnjë problem, sapo kishte dërguar vajzën në shkollë, ndërkohë nga ana tjetër e vështirë situata në shtëpi nuk ka asnjë. Kanë shkuar, kanë lëvizur ndoshta nga ajo zonë dhe për shkak kujtimeve që ambientet e tilla të përafërta mund të sjellin për njeriu të dashur. Megjithatë ne i shprehim ngushëllim edhe një herë familjes së Jofjel Koçës, edhe sigurisht jeta vazhdon, edhe ka gjarje të tjera për cilat duhen të ndalemi. Do kemi mundësi të flasim pak për Kosovën. Ndryshojmë totalisht atmosferë nga ngjarja e kronikës, çfarë po ndodh aktualisht në Kosovë. Një aprovim në lidhje me mallrat të cilat tashmë do të futen nga Serbia, po çfarë thonë qytetarët, do ta diskutojmë.